Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet në një tjetër video të kanalit tim. Ju qeni të rinj mirë se erdhët. Unë quhem Danja dhe ju ndodheni tek Danja's Channel. Atëherë, sot një shoqja ime dhe çupa e shoqjes së mamit ka dasmën dhe ne tani u nisëm që të vëmë të pispilosemi, të bëhemi të bukur, ja dhe ku është Aleksia në sfond. Mami po ngjet makinën. Mami bëk shumë, zjatë dorën. Ja, zjatë i mami dorën. Edhe do ju marrë dhe juve me vete gjatë gjithë transformimi që ne do të kemi si nga anë e flokove, si nga anë e make-upit, si nga anë e veshjes. Juve dini tani, besoj, se ku do shkoj, ose në qose se dini ju që më keni ndjekur edhe vjetë kur kisha një dasmë në një shoqes time, e mbani me të Jolën, të shkoj tek Jola që ka hapur, që u zbukurua Aleksia. Yes, të Jola. Video. Erdhëm prapë Jola. Jola si je? Je gati? Ke tre sot? Hajde vazhdojmë. I ka bërë gjërat gati Jola. A pa sa bukur. Shiko, xixë të pastra. I ka larë. E edhe kjo, ua, sa e bukur. Janë këshu tonë e sysh, e? Aha. Qa të bëllove që të lajë? Të zezë. Që të bëllove një gjemë në gjyshka. Që të duash ti? Mi dhe kjo, mi dhe pas në të. Po të thot. Oke. O, që i vetë latë, që i vetë si është skuqë. Unë barova, jo, s'kam barua plotisht, se nuk kam bërbuzët. E nisi Jola që të më bënde linerin edhe u kujtova që do ha tani edhe lam kështu tani flokët. Nice, shumë bukur. Të qenjë gëshet, si kësha bërë asë një gëshet hera e parë. Wow, mbili si të dale, sa bukur. Nuk, është holografik? Po. Alexa! Shikon, unë diti. Sa kjo? Jola, do Alexin më shumë ti se mua? Mua që më ke patu në shkollë? E? Unë që të kam rritu me këto duar? I të një vetë gjyren. Si munde! Shumë bukur. Lek nga kështë e marrë atë qërpik të se. Makjash pa qërpik. Nuk është makjash. Që ta dini jo që në ishë. Po mua pëse s'pëm vura i qërpik. Ha. Do qërpik? Jo. Se më pasaj sa vete në shpi direkt vile i lajtë të rindë. I bëm dhe buzët se më bërë i rezil Jola. Edhe më ka bërë një shkëllqyës që është me pyper kë. Edhe më dikim bu. Aleksia, më qarë është me piper kërët? Me spejt. Jem nga kohë që onë, jem pe kohë që. Më kërët edhe në shirën. Oke. Piper, no? Arova që atë që pëthosha. Kërë një buskujt që pëthosha. Anyway, arova. Do thoja që Aleksia i ka qejf këto gjërat pikante edhe nuk është se i bën shumë përshtypje, kurse unë e kam për herë të parë që ndjej këtë kështu edhe se si më duket. Sikur më keni rrallë me ithkë. Me hithra. Për ju që se kuptoni që janë ithkat. Aleksia, si o t'i bësh lesht? Drejt. Po të cejme? Sa është? Cejme, Jola. Në fakt e ka
tualetin pak. Të rënduar. Të rënduar. A të të zidat në qik. U bere ti të bërshka që bukur me. I ke bërë ditët. Ne? Arritëm tani këtu te restoranti, nuk pata mundësi që të filmoja si po visheshim. Se u bëm shumë vonë, tani do i tregojmë si jemi veshur. Mami! Ka veshur një fustan të ngushtë, të bejzhë. Edhe ta ka zeza. Alexia? Një fustan me temina. Dale takat? Okej, okay, këto me tak të trash, po? Son, ka veshur të fustani që e keni parë të Fashion Novës. Takat e mija të preferuara. Edhe... Make-upi dhe flokët nga Jola që i lumshin duart. Nga ka bërë mua yje nga ka bërë. Edhe ka marrë dhe këtë çantë. Dhe panelën së shtotë. Tani që thonë juve, futemi ne këtu të lokali, të restoranti. Dhe shiko këtë gjej këtu brenda. Margarita, shiko si kuku, si prince, jo si prince, si mbretëresh. Ata shikojnë që ka të kurorën? Dhja të kokën, aaa, pa, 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 pa. Hajde, të të urojsh tani me trashgime? Me trashgime, do të uroj dhe brenda. Të presim, o, ropsh, ropsh, amin, amin. Zuar, zuar. Edhe në kokën e çupës të madhe. Shikush po vjen, shi, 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 shi. A, pa, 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 pa. Një autograf të lutem, një autograf. Sa të bukura, moj, sa të bukura. Ku janë pjesa tjetër, nga janë? Hi! Të prezentojesh ti kush je? Ja? Jo? Gëzuar! Faleminderit. Qik për jashta që të bënim disa fotografi edhe po nga buqasin veshët që është e vërteta. E kam zënit e të ngjyra po më vjen nga veshët. Sot guxuam me Jolën. Vendosëm poshtë këtu në waterline-i ngjyrë jeshile me që do vendosja këto bijut. Vethet që së më duke, mirë ka vendosëm të ma. Mirë ka vendosëm. Edhe unaza edhe lëzër lëku. Që i keni parë nga kushe. Kaq, da që dojmë brenda prapë. Oh! Në ranë edhe bateritë, edhe powerbanku 1%. Që që mora karikusin po. Që qyre edhe kjo u karikua 27%. Dhe vajzat, një pjesë e vajzave, kanë ardhur që të ndrohen sepse do vishen me kostume popullore dhe do dalin që të performojnë në skenë. Edhe një nga vajzat është Alexia. Kështu që shikojmë si do duket Alexia edhe çfarë do bëjmë. Unë nuk e di se dje që bën prova, domethënë ditën e premte, unë nuk isha, nga që isha në shtëpi. Dhe jemi Shi, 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 sa të bukra, sa të bukra. Gotë sa të mira, gotë sa të bukra. Po, po mua, gjatë që po mua. Po, shamit. I ka unë të ndroj baterinë, shi e mi prapë. Mami nuk ka kasire. Shami nga leksi. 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 Alexa, ti me e shamisë.
përshëndetje. Hello. Ju përshëndes. Je për shumë e bukur. Po ti je veshur më? Do mishesh? Sa të bukur, sa të bukur. Shi, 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 shi. Minuta, tani po largohemi edhe nesër në mëngjes, do të thënë sot në mëngjes kur të zgjohemi me shumë mundësi nga ora 9:30. Tafshi. Kur të zgjohemi? Tafshi me Elio Maçën. Dhe pashan. Ky është vllai i Ritës edhe i Rominës. Ja këtu nga Donja. Ha, moti që do të dilë në kanal. Mirë. Ha? Këtëra shikohet motra, falendej. Me trashëgime, në kokën tënde, në kokën tënde. Ne të huat ja kemi. Ne subscribe te kanali Danja. Thuaj edhe një herë ta dëgjojnë. Edhe një herë tjetra. Bani subscribe, like edhe comment, edhe share. Ato po të ballin. Mua. Bravo. Natën. Natën. Dasmën. Dhe po thoja, në mëngjes kur të zgjohemi, do shkojmë përsëri nga shtëpia e Margaritës që të shikojmë kur ta marrin domethënë tamam nuse. Ço bën ato adetet kur merret nusja ditën e diel që vinë marrin. Nuse. Ashtu po ashtu. Të diel. Kështu. Tani po iki të fle se jam e rras kapitur. Nuk po gjej dërman. Hajde, do të dalë njëri. Hajde, sili të tërë, sili. Shpejto. Ty që ka të djali me dajo, se shumë i mikaj. Hajde, hajde, hajde. Kur që të dalë? Ha? I kësë e rrani. Gjire që djali dajo, djali... Ma pse fshije një ajte një këtu pse keni turp? Hajde, hajde, Elgis. Hajde. Gjima djali. Ky është Elgisi. Ky është Elgisi, djali i Xhaxhait, të Margaritës edhe të Elios.
Leva. Kush është Leva? Leva është Aua, djali Aus. Ajo është djali Aus. Djali Aus. Si ke emrin ti? I kujt jeti? Ai ka i takut. Sa të përqafoj çik. I takut. Sa i mirë. Hajde natën. Pafshim. Natën e mirë. Ikëm, ikëm sa edhi babi. 346 minutes later. Mi më gjithi nga dit e diel, dita që nusja largohet nga shpia. Erdhëm tani këtu te shpia Margaritës. Me sa po shikoj s'ka njeri, kështu që besë s'ka nardhur akoma krushit. Më mirë. Apo ka nardhur edhe jam brenda? Mos jam brenda. Ok, ti. Ja të shikoj. Fytyra ime ka bërë parti. Unë sot kam veshur një fustan të gjatë. Edhe nuk u lyeva fare në fakt. Edhe flokët, kaçurelat që kisha, ëndet. Kaq. Çfarë ke këtë ti? Që po luan? Çfarë ke këtë që po luan? Çfarë ke këtë? Të çupkën e vogël, çfarë ke? Çfarë ke? Bes. Bes. Aman o zot. Është ajo. Si qesh? U zot o zot. A më Elio. Se ka mendje. Ja, det är bra. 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 Det är
Vetëm kameramani na bën. Këto që qanin kur ikni nga shpia nuset. Tosha si mund të qash kur ti e ikur e nga shpia. Oh, ejta vet. Shikoj ja ty Margaritën duke qare dhe qaj dhe për vete, se këndë dhe vadot. Nuk bëjdasëm, jo, nuk bëjdasëm, nuk e përbalo ka pëtot. Tani, që ta mbyllë tamam, i uroj Margaritës edhe mandit me trashëgime, edhe jetë të lumtur, edhe sa më të gjatë bashk. Edhe i dua shumë. Ju pudhe ju përqafoj të dyve. Mua. Tani po e mbyll. Nuk të them asgjë tjetër, thjesht po e mbyll. Ika. Pafshi.